Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar bashkije në Tiranë, Halim Kosova, është takuar dhe ka bashkëbiseduar me gratë të profesioneve të ndryshme në kryeqytet. Kosova, që në fillim e vlerësoi si arritje ndryshimin ligjor që bën të mundur që listat e këshillit bashkiak të jenë të përbëra në gjysmën e tyre nga gratë. Ai theksoi se i ka ide të qarta se si të ndihmojnë në ndërtimin e një sistemi i cili do ta ruajë shëndetin e gruas, sepse të gjithë pjesëtarët e familjes janë të rëndësishëm, por nëna është ajo që i mbledh të gjithë rreth vetes dhe nëna është ajo që i jep drejtimin e duhur familjes. Kandidati demokrat siguroi se nisur nga përvoja e tij, do të bëjë gjithçka për të promovuar gratë në përgjegjësi dhe detyra, pasi ato dinë të drejtojnë me sukses dhe efikasitet. Isha pjesë e votimit që 50%, pse jo dhe të këshillave bashkiak, të jenë femra, sepse në fund fundit janë femrat që edhe gratë dhe vajzat, ato që kanë peshën kryesore të familjeve, dhe janë ato që mendojnë ditë e natë bëjnë më të mirë për fëmijët e tyre. I kam të gjitha idetë e qarta se si mund të ndihmojmë në ndërtimin e një sistemi i cili do ta ruajë shëndetin, sepse të gjithë pjesëtarët e familjes janë të rëndësishëm, por nëna është ajo që i mbledh të gjithë rreth vetes dhe nëna është ajo që i jep drejtimin e duhur familjes. Ashtu sikurse gjatë gjithë jetës time, për bri suksesi tim, ju kam pas ju, grave, vajzave, në sektorin që kam punu, pse jo mos ta vazhdoj këtë eksperiencë mirë edhe nesër në bashki, që t'ju kem juve për krah, për të drejtu sektor që kanë shumë nevojë dhe për zëmërgjërsin, dashurin, njerëzillokun. Njëkohësisht, kandidati demokrat për kryebashkiak në kryeqytet ka dëgjuar edhe shqetësimet dhe kërkesat e grave. Jam e larguar nga puna, nga zyrat e punës, nga ministri Erjon Veli. Doja të dija si do veproni ju me administratën. Drejtësia ose vënja në vend asaj që nuk shkon, ose dhënia e hakut çdo njeriu, ky do të jetë ka qenë dhe është prioriteti. Halim Kosova ka shpjeguar gjithashtu se po punohet për një program të detajuar, të sakt dhe efikas për qeverisin e qytetit, që të jetë i zbatueshëm dhe të ndihmojë ata në çdo fushë të jetës së tyre. Juve personalisht ju kanë bërë jetën time? Nuk keni shpëtuar dikur ka një lindje vështirë? Nuk keni shpëtuar jetën dikur nga një lindje vështirë? Ju kanë bërë jetën time? kam një dyqan vogël, jam piktore dhe stiliste. Dua nga bashkia të ndihmoj gratë në biznes. Në çdo qytet, në qoftë se kryetari i bashkisë atij qytetit nuk ndihmon biznesin e vogël dhe të mesëm, i cili përfaqëson pjesën më të madhe të biznesit të qytetit, i ka bërë dëm shumë të madh qytetit vet. Kemi disa plane konkrete që dita ditës po afrohet periudha kur ne do t'i çfalosim, dhe pse jo, prapë presim sugjerime të vlefshme. Në atë moment nuk ose gjërat vullosen edhe nuk ndryshojnë. Do në jemi të gatshëm të marrim mendime nga shtresat të ndryshme në mënyrë që ato të bëjmë pjesë e programit tonë të nesëm. Program që tjetë realist, i zbatushëm, i aplikushëm dhe i prekshëm nga gjithë. Dhe që gjërat që do vendosim të mos ngelin letër, po të kenë një impact direkt e kjo.